për ata që ndjekin modën e gunën së Edi Ramës. Nga Astrid Patozi, ka më shumë se 20 vjet që sa her ka ndo një siklet të math, e merë vetë në dorë skenën dhe bëhet jo vetëm regjizori, por edhe aktori kryesori saj. Arsye është e thjesht, Edi Rama i fton të gjithë interesuarit që të mos i shikojnë punën, por të meren me gunën e ti. Ndërko që askush në Shqipëri nuk e ka votuar për artist, por për zyrtar të lartë shteti, kryeministër, kryetar bashkie, ministër e të tjerë. Këtë po bën edhe këto ditë të vështira pas tërmetit të 26 nëntorit me një denduri dhe intensitet të admirueshëm që shkon në përpjestim të drejt me përmasat e tragjedisë. Sot duhet ishte në akuzë dhe në monitorim, si njëri nga përgjegjësit kryesor për këtë Shqipëri të dobët dhe të papregatitur, të cilën e gjeti nga filtër meti duke e këputur dhe gjynjëzuar më shumë aty ku peri ishte më i hollë. Duhet të trajtohej seriozisht dhe pa hallakatje, si njëri prej arkitektëve më të rëndësishëm të një projekti diabolik që e ka zhytur dhe drobitur vendin në një zinxhir korrupsioni abuzimesh me pushtetin. Arbitrariteti dhe padrejtësia në të gjithë këto vite. Dhe po të doni, si personi që ndoshta mund të ketë edhe përgjegjësi direkte për veprime apo mosveprime të drejtë për drejta gjatë ushtrimit të detyrës sot si kryeministër dhe dikur si kryetar bashkie. Por ajo që nuk shpjegohet dot është fakti se përse, sa herë që mbyllet perdja, pas akteve të shfaqjes, kritikë dhe timë të mëdhenj, nisin një debat e egër për fjalët, gjestet, batutat, grimasat, mjekrën, poturet dhe atletet e udhëheqësit, duke shkuar në një farë mënyre si demat pas bezës së kuqe. Në këtë kontekst, duhet parë dhe gjoja beteja ti permanente me portalet dhe mediat e tjera, e cila jo rastësisht, ngjan me luftën e klasave sepse ashpërsohet gjithmonë në kohë krizash. Ndërkohë që është fare e qartë se është e gjitha e telekomanduar nga i vetë, me qëllimin e vetëm që me një gur të vras dy zogj. Sepse nga njëra anë poston vëmendjen e publikut tek një vatër e vogël dhe artificiale, duke larguar atë nga krateri kryesor i vulkanit. Nga ana tjetër e relativizon shumë peshën e atyre që shkruajnë dhe thon mediat, duke i trajtuar shumicën e tyre si kundërshtar politik. Dhe ky është një plan që ndihmohet pa mas. Ku dikush uluret më shumë për fjalën e lirë që po sulmohet në kohë tërmeti se sa për ato që kanë firmosur dhe vullosur për pallatet dhe hotelet monstra, që zum brenda 51 shqiptar të pafajshëm dhe plagoson dhe lan paçati mira të tjerë, dhe nuk ka mënyrë më të keqe për ta liruar vlerën e fjalës se sa të përfshihesh në polemika boshe me dikë që kërkon me zorë një shërë të vogël për të mbuluar një hallë shumë të madh. Në këto ditë të vështira pas tërmetit, Edi Rama është full time duke bërë punën që i ka caktuar vetes, e cila sigurisht që nuk ka lidhje me detyrën e kryeministrit. Ndërsa gjithë të tjerët që po merren pa u lodhur me gunën e tij, nuk janë duke bërë punën e tyre.